أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالندرimi takon Allah të madhruar salavat dhe selam në qofshin mbi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam familjen e tij shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, sot inshallah vazhdojmë me këshillën tjetër të radhës dhe tema është agjëruesi i cili nuk ruaj gjatë agjërimit të tij. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam men lam yadai qawl az-zur wal amal bihi falaysa لله حاجة له أن يضع طعامه وشرابه. Thot kush nuk e lën fjalën e keqe dhe të vepruarit me të vepruarit të ndaluar, Allahu i madhruar nuk ka nevojë që ky person për Allahun ta lën ushqimin dhe pijen e tij. Kur themi fjalën e ndaluar, pra agjërimi ka sevapin e vet. Dhe padyshim që kush agjeron dhe ruaj gjatë agjerimit do ta fiton inshallah të plot. Por ky agjerim pakohet dhe zvoglohet mbarësisht nga mëkatet që i bën njeriu gjatë ditës. Pra nëse ti gjatë ditës agjeron ndërsa goja jote nuk ruhet nga fjalët e dyta, goja jote nuk ruhet nga përgojimi, goja jote nuk ruhet nga ofendimi, goja jote nuk ruhet nga bartja e fjalëve, goja jote nuk ruhet nga nënçmimi, padyshim që ty shumë të është dobësuar agjërimi dhe të është paksuar sevapi i saj. Dietarët kanë thënë, domethënë kanë ramos pajtim, a ka humbur agjërimi apo nuk ka humbur? Edhe pse shumica e dietarëve apo pjesa dërmuese e tyre kanë thënë se agjërimi është si agjërim dhe para Allahut nuk do të pyetet pse s'ke agjëruar, por sevapin dhe shpërblimin i cili fitohet nga ky agjërim, ky është ajo që është humbur. Pra nëse ti bën gibet, ndoshta Allahu i madhuar ka thënë la yaghtab ba'dukum ba'dha a yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarehtumu fadhe mos e përgojoni njëri tjetrin. A dëshiron ndonjëri nga jush të han mishin e vllaut të tij të vdekur, ndërsa kjo për ju është e urrëtur? Pra njëjta është nëse ti përgojon dikën nga muslimanët, apo nënçmon dikën, apo bën polemika gjatë Ramazanit. E dim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, i garantoj një shtëpi, një pallat në periferi të xhenetit, atij personi i cili e lën polemikën edhe nëse është në të vërtetë. Dhe garantoj një shtëpi, një pallat në mes të xhenetit, ati i cili e lën gënjeshtrën. Edhe nëse është i bo shaka, i bo hajgal. Dhe një shtëpi në pjesën më të lartë të xhenetit për kënd. Liman hasuna khuluqa. Khuluqahu. Ati i cili e ka edukatën e përkryer, e ka edukatën e mirë, ka edukatë të lartë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i garanton shtëpi, domethënë pallat në pjesën më të lartë të xhenetit. Pastaj ofendimet. Njeriu agjërueshëm dhe ofendon. Agjërueshëm dhe nënçmon. Agjërueshëm dhe merret me muslimanët duke i ofenduar dhe duke i nënçmuar dhe duke folur me fjalor tepër të urtë. E sidomos në rrjetet sociale gjë që shohim sot, a thua val, shejtani kalon porosi pasi që është mbyllur në këtë muaj të Ramazanit që njerëzit ta gjejnë mënyrën më të lehtë të humbjes së sevapit të tyre duke qëndruar në karrik, në dhomë, pranë tasaturës dhe në atë mënyrë të humbin sevapit të tyre. Prandaj të kemi shumë kujdes. Pastaj është edhe vepra e ndaluar. Dhe vepra e ndaluar. Çdo vepër e ndaluar në Islam, musule e shikimit, dëgjimin e haram, vjedhja, gënjeshtra, mashtrimi gjatë shitblerjes, të përqeshurit me të tjera të kështu me radhë, janë vepra të cilët të pakojnë ty agjërimin. Ka në transmitim tjetër, nga pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ka arë shtojta wal gjahle, dhe kush nuk e len pa diturin, qëse përkthehet bukfalisht, por është për qëllim çdo vepër e ulët, çdo mendje lehtësi. Dhe përfundon hadithi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Allahu i madhruar nuk ka nevojë që ky person ta lënë ushqimin dhe pijen për të. Duhet kuptuar se Allahu i madhruar nuk ka nevojë për agjërimin ton, edhe nëse
nuk veprojnë vepra të ndaluara. Dhe nuk ka nevojë për asnjë adhurim tonin, por kjo ka ardhur si qëllim që të na shpjegoj neve se ky agjërim nuk është ai të cilën Allahu madhruan na ka kërkuar. Ky agjërim nuk është ai të cilën pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem na ka porositur dhe ka vepruar. Prandaj lut Allahun e madhruar që të na bëjë neve agjërues të vërtet, të cilët jo vetëm se abstenojnë nga ushqimi dhe pija, por ndalohen edhe nga fjalët e ndyta, veprat e ndyta, veprat e ndaluara, që Allahu i madhruar të jetë i kënaqur me ta, dhe ky adhurim i cili quhet agjërim të jetë i panuar tek Allahu i madhruar dhe të na bëj dobi si në këtë dunja e ashtu edhe në ditën kur të takojmë Allahun subhanahu wa ta'ala. Me ka që përfundojmë për sot, lusë Allahun i madhruar që sa do pak të përfitojmë nga këto fjalë që e ndëgjojmë. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.